fat të keqe ka humbë në mas të madhe të shumica popullatës tonë një cilësi e cila për fat të keq të femrat tona, të djelmoshat tonë për çdo ditë e më tepër gati sa është duke u zhduk fare. Dhe i sheh shumë për e trive dhe trejave tona prej shkollarve ardhmëri në shoqërisë tonë, i sheh se këtë cilësi gati se e kanë eliminu tërësisht prej karakterit dhe identitetit të tyne. E kjo cilësi është prej cilësive të Allahu Teala, është prej cilësive të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam dhe prej cilësive të besimtarëve të sinqert në Zotin e tyne. Është fjala për turpin, për marrën, e cila për fat të keq shumë pak është prezente në shoqërinë tonë. Dhe i sheh njerëzit se i bëjnë gjunohet e tyne dhe fare nuk kanë turp kashi Zotit tyne dhe pejgamberit tyne. I sheh njerëzit sot pa marrë kashi prindërve tyne, vëllezërve dhe motrave tyne. I sheh nxënësit pa turpshëm dhe të pa marrë kashi arsimtarëve, mësuesnave dhe profesorëve tyne. I sheh xhamatin të pa turpshëm dhe të pa marrë kashi hoxhallarëve tyne dhe anasjeltës. I sheh sot femrat, gratë pa turpshme dhe të pa marrë kashi burrave tyne. Edhe fëmijët kashi prindërve tyne dhe prindrit të pa ftyrë kashi evladëve tyne. Dhe gati se për disa për këtyne rrugaqve të rrugës, fjala turp është një fjalë që e lexojnë dikund në fjalor, por nuk e posedojnë dhe nuk e shohin karakterin dhe vetë personalitetin e tyne. Ajo që është humbë për muslimanëve ditës sodit, do të mundu ta kthejmë familjet tona. Për arsye se nuk ka shoqëri të shëndosh pa rini të shëndosh, dhe nuk ka rini të shëndosh pa moral të shëndosh. Ajo çfarë mi duke pasot në për rrugë, s'ka të bëje kur gjë me moralin njerëzor, me etikën njerëzore e para së gjithash me etikën islam e moralin islam. Dhe shkas për hutbën e sodit janë rastet e femrave dhe djemve të ri që po i shohim në për rrugë të zhveshur dhe të cilët pa kur far turpi bëjnë intimitetin e tyne duke u puth, ledhatu, prek, shtrëngu, e thuj çka dush, e besa dhe duke bë zina, dhe këtë e bëjnë para publikut, para syve të tjerve dhe fare nuk e kanë turp. Dhe ajo ndoshta që më kanë nxitë sot, që këto ditë verës, ditë të fundit të verës, edhe pse është ndoshta më herët të folet për këtë çështje, që më kanë nxitë që më majt hutbën e sodit, është mu këtë çështje të ledhatimeve të rive, të puthjeve të tyne, erotizmit të tyne, para masës, para syve të tjerë, dhe pa kur far turpi. Dhe fare se kanë gale. Dhe ma e keqe është se këto janë vajzat tona, janë djemë tonë. Ma e keqe është kur është edhe vajzën me shami, e cila nuk e ka gale hiq se çka thënë të tjerët, apo a i shiqën dikush përveç Allahut azza wa jall, a i shiqën dikush për njerëzve. Dhe jo më lakë se sa Ramazanin që e lam në 10 diqin e fundit, masi e falem namazin e drekës, me një akrabat temin dolem dhe po ecim ka shëtitorja qytetit Prizreni që po e quajmë ka ona Marashit, mas namazit drekës, ato ulësit që janë aty rreth lumit, vajzë me shami, me etek, i shtëhungjën, pranë, djale dhe gojën pikë të Ramazanit të puth, para kretve, pa turpsi, para kretve, para syve tjerve,
Gajle se ka. Ka vu shami në kokën e saj, pa mantil, dhe me një laper, se vetë është laperis, qofshet ndëru, në pikë të drekës, muajin e Ramazanit, kër jemi të obligu me i rujt e pshet tona, puthet me djalin gojem goj. Apo rasit tjetër, kur del njëri me familje dhe ishe prante të ullur, të rrit, të cilët fare nuk ju bën për shtypje se tjerë për i shiqenj. Dhe këto mecat rrugës, dhe e di së është fjallë e rëndë, dhe kërkojnë ndjes për gjamatit, po jo për i tyne. Këta qenë të rrugës, këto mecat shpijave tona, që fare s'kan turp, dalin, preken, ledatohen, zbulohen, puthen, shtrydhen, edhe deri të zinaje parasyve të tjerve. Zina bajnë. Kemi, policë kemi, namazlit që më tregon, natë për natë dalim thot me kept policis, kur patrolojmë natën, dhe jërë natën, po mas ditë, si të fillojnë mas i qindis, mos menoni që shumë natën, paksin periferi, të shku, edhe tu me bateri të trokit në për dritare të kerrave, bëllni mos bëni zinan që të vend. Vajzat tone janë ato, bijet e muslimanve janë ato, tagjilarve dhe xhamatlive ton, ato nuk janë shkina. Jo, shkinat mu përpara së më ka bo vakimi i pa, qka jem të i pa këto trejet. Mos më ka bo vakimi i thanë, shkinës edhe shkaut, mësu puth para meje, si kur që më ndodhi para disa dite, dalish me familje, me fëmin tënë që ki 3 vjeç, të ulesh natën, me pushu, të parku afër lidhes Prizrenit, edhe fare të mjë si bëjt për shtypja aty në 2 pisave, djalit dhe vajzët dhe të vazhdojnë gojë mu puth. Edhe fëmija 3 vjeç, me u trishtu prej kësaj pamje dhe me imshelë sytë në këtë forë para syve pi vjen marë. Fmi, kullu mauludin yuledu ala al-fitra, gjdoj posa lindu lind natyrshmërin e vetë pastërtin islame, ka thë Muhammed a.s. Kush e mësej fmin 3 vjeç? Dhe përsho djallin për imshelë sytë, shiqaj ka është të këqyrë, qka u trishtu djalli, kur shiqaj në anën e dja 2-3, gojem goj. Bre po koll, s'ka, mërë edhe mi fishnu, s'ka, deri sa u detyru me thirë, me fjallë, o laper, o pis, e atëherë pak mu trem pak. Qa baban, qa po t'intereson ty të përgjigjet, këshiri pun tuati. Filmin si film këta pisat e televizioneve tona, që ato që në përëndim jipen me shifra dhe i shiqon ai që donë me i këshyr me pare, këtu të ne i japin pa pare, po me gjitha ta shkruun 18 plus. Pisa vlëkit tënë që shkon shpitan dhe bane, të baba dhe nona jote që të kanë mësu të erbjesës lëk me këtë kuqkën tënde që e ki këtu, që s'kanë fjetë marrës. Edhe pse egziston neni në ligjin ton, Kosovë, ku pederat kanë të drejtat martesës, po shamia s'ka drejt me hinë shkollë, në Kosovën ton, demokratike, thojza, Kosovën e haramit, është e parapame që është ndalu me prisha e rendit dhe e qetësis publike. Dhe qeveria, shteti, policia, s'mer masa atyne. A dera nëna për periferi, di ka veç zina më zbanë, puthme, prekme, shtryllme, qka dush banë? Atyne. Andaj, përgjezve të shtetit du bëjmë thirje, që të rregullojmë parqet e qytetit, vendet e piknikut, të kontrollojnë moralin e njerëzve. Nëse përëndim se kur që e ceka mes Francës edhe Spanjës, qytet bregdetar, i dënën ata që vinë atyne dhe nuk veshin teshen e sipërme, pse s'ka vesh majic, përmi, ose këmish, po ka dalë cullak në për rrug, prej plazhës në për rrug, 38 euro ka dënimin. Femna që del me gache me breke ka 38 euro dënimin. Te ne kush atë i dënun këta? Dhe si dënën?
Atëherë si vjen puna, atëherë duhet me marrë dikush ligjin në dorë. Nëse qosh edhe rrej qenin, laperkën, mecën, vjen ligji edhe të thotë ty kush je. Me po kjo është përgjithësi e këtij umetit, edhe o xhallarëve dhe xhamative dhe popullit, që po shuajmë para së keqës. Dhe jemi imun, po ulemi, po shiqojmë haramin afër neve, his për na pengon, ani mos e këshu, kthe kryt ana për të thënë. Pse ti me e kthy kryt? Pse fëmia jot më u trishtu? Ku janë përgjegjësit e fëmijëve, prindët e tyre, dhe ku është shteti, ku është qeveria, që si pastroj këtë rrugë. E nesër nëse bëhet fesati, mos të akuzojnë kërkon për ekstremizëm pas të ne. Ata që i shojnë kështu të bas, paku folnjo. Nëse ta këthen, kur që 11 vjetë se kam thonë, edhe rrihe si qenin rrihet, 50 meqk. Në kofë që ta mërmendet që rri, në kofë ma zaif, mos hi më rri. Sa ashtu ndryshës për mërë vesh. Si punja i këtyne dy laperve, kur e pa se me të reptat heru qunë edhe lëshunë vendin, atë tjetër kush bë do të me më thonë aty, e bravo qoftë, Allah qoftë se bon zërë kem prej tyne, njëri me grua dhe me qikën e vetë. Kur e këshyra qikën, hiq si shkon ma e mi se që e qike aty e ullë. Bile ma ke që vesh me se që ajo ma atë laperin që ishte ullëm në të vetë. Dhe për fatë ketë që kjo është morali i shoqënisë tonë. Ne si shoqëni jemi të eduku qikat tona kështone. Edukimin, apo që edukimin e kemë bo prej fillimit. Qysh moshën e hershme të fëminis i veshim qika që s'dut mu vesh. Me tesha të ngushta, me miniqet të vogla, me breki lojë mu rrit, i bën qika 12 vjetë haqë se e vogël, është 13, 14, nisin gjitë mu rrit, mu bojë madhe, haqë se e vogël është. Edhe atëherë qka bëhet me këtë qik, qka bëhet me këtë shoqni? Edukimi bëhet prej nanës me veshën e saj. Qika e ka nanën mosër të veshës, se si duhet vesh. Një thërë, nana është e zhvesht. Dhe të ne është shumë gjë normale mi u pa floku me net, me majica, me net në pranit hujve, s'ka marra. S'ka marra të ne. Nuk tërpnohet shoqënia janë. Edhe me i folë dikush atyne, aji shumë bre ekstrem bre ju, se dive që dishë, si një normal. Mi thona krabas, pse e bëjsh darsmen, bashk burra gra, aji edhe ti qa pa hi. Le, pozë, mos hi ashtë. Mos mi shku, idhnot, mi shku, haram e ki me shku në të vend. As të vet, as të pyt për këtë mesele. Dhe kjo është shoqënia janë, e cila është qërëdit në që mas, sa që rëspijat e perendimit janë dveshta ma shumë se sa qikat tona në rrugët tona. Edhe ato e kishin një marrë ati. Peshet vetin femna, pesha, në rrugë të Hanoverit, mas hotelit, për më thëjnë hoqë mësë silë që këne për mrapa, thuj se hoqë ka mësë jelene në për mrapa, helbete mos përkujtot diqka që ka po lyp hoxha kënene. Pse? Se ka femna që shiten. Dhe kur për i sheti ato që peshesin vetin, për rishin rrëth rrugës, i pashën farmerka në majic edhe pjesën e sipër me të farmerkës, mu dëg si mu konë dhe njona ma e mirë që jep edukatën dhe moralin në shkollat e prishtat Kosovës. Krasu me qika tona, Rospina Hanoverit qofshet ndëru, mu ka dog si profesoreshe pedagogjisë dhe etikës, moralit në shkolla tona me që. Nësa vdesha, zhvesha, të ne, nuk konsiderohet edhe nuk shihet në për rrugët e qafirve. Në Brezovic, në altë shko, apo Shtërpse, kudo që të shkojsh, e më kishra mali me pa shkin, ta më normal të vesht krasu me shqiptar katona që u kalun shkinave. Shkina si shkin, normalisht e veshme. Si kisha pa moti, që 11 vjetë s'kisha pa, shkin 3 që zhvish. Wallahi, shumë ma normal krasu me tonat, jo normal me aspekt islam. Me ma isë deri këtu, me
pantollat gjata dhe të gjana deri poshtë, as bel qelme, as gjyksat qelme, as me brek të hecas, as një se pash. Ditë të pushimit kishin arë plot shkina treja dhe kalu, mandej në ra rruga me kalu gjatë Ramazanit, u habita krahasu me gjerdën neve se si e kemi poshtë. Edhe vazhdo në vazi vjetër. Edhe nëse him rend xhamatlit me i pyet në për xhamia që i kemi, a ki grum me shami? A ki qike shami? Jo. Ama push këqes hoq për qika teme, si qika eme, kur kush nuk ka. Ta unë qeni qikën, që e kiti, qikën e mire kiti. Mas në jo, Allah, se kom prit që qika eme ma bon këtë punë. Mas pare du të me pas tërp kashi Allahut njerëzit. Dhe pejgamberit a.s. pastaj kashi njerëzit. Prandaj turpi ndahet në disa grupe. Dhe definicionin kanë thonë të turpit, si kur Imam Gjorgjani ka thonë, pengimi i shpirtit nga veprimi i gjërave të urryme. Turpi është kur shpirti e pengon sendin që e idhnon Allahin edhe pejgamberin a.s. Sendi i urrysh, i urrejtur, sendin e keq. Ama kur e bën këtë punë, kur është shpirti i shëndosh, e urren të shëmtutën. Dhe sa Ibn Mufli i thot, morali i lartë është që nxit në punë të mbara dhe largon nga punët e këqija. E keqja mund me qenë fjalë, paturpsia mund me qenë me fjalë, mund me qenë sjellja dhe mund me qenë veshje. Paturpsia në fjalë është kur njëri shan, kur njëri fol fjalë turpshme, kur fol fjalë që si kanë hije një muslimanit, kur shahat, nonën, tezën, qiken, motër, këtë ka gjenë, rafsh, kur përmend organet e intimitetit e ka gojen plot me qasi organe, e kështu ma bop të aje, kyje, sene, edhe kur hoxha e përmend këto, se këto nuk bënë, thënë a hoqë shumë pa marë, qysh pe i fol këto mesele, hoxha bati pa marë, pse pe i thot, pse jeni të pa marë këto mesele dhe pe i folin këto mesele, pëqa më bëhë që rinia, si këtë dynjaja që tash, si këtë dynjaja e prisht, nuk po pyte e dynja së mirë. Paturpsia në vesh, shqyqeni si sa jemi të paturpshëm në vesh, djemë veshin brek të shkurta, qikat halama të shkurta, jo të ushty me djemë. Djemë të farmerkat ngushta këto, kret ngushta, veç me kësy prej ormanit e mi vesh ato, kështu ne me hinë farmerka, prej ngushtësis farmerkave që i ka. Se për ndryshës vishën që shën të u vesh, e lon ka e farmerka që kënë të i vesh. E të i shky sa që mund ato tesha dhe miniqe, e bodi, këtë trupin mja këshy si ka 6 euro në trup të sajt vesh. 1 euro i blen papuqet, 2 euro të blen bodin, 3 euro i blen miniqin, me 6 euro del komplet, tuto komplet e vdesht. Ma shumë i kushton kur bjerë me flet në gjumë se pijamat kushtojnë, ma shtrajt se sa kur del në sokak. Ma e vesh të natën në gjumë se sa kur del ditën në sokak. Prandaj themi, turpin e kanë da ulema në grupë. Turpi për Allah të azze vë gjell, me të artë marre, prej Zotit tëndë. Nëse sheh kur kush është të pa Allahu azze vë gjell, nëse sheh kur kush është të pa Zotë ytë, kriju si ytë, dhe do të qojmë pak më vonë që do të folim për lidhe me këtë qështje të veshjes, se këto që vdishën këtë dynjo Zotë me qka kam i vesh në ahiret, Allah i ka pregadit veshje për to. Turpe për Muhammedit a.s. me në ardhë mara për Rasulullah sallallahu a.s. A kemi neve turp për pejgamberit a.s. Sot njëri ma shumë idhnot me shat dikush një bidat, dikush me uqu, me asha me vlydin, me asha 7-ën, 40-ën, ma shumë idhnot edhe prejkat, qysh ti kësia si e të etiketon e të thot ty vehabije i shitame, se me asha një sunet pejgamberit. Vjen njën i asha, mjekën ty leshin, ta bofsha, ta këthefsha, shumë. Ska marrat e na kërshi Muhammedit a.s. Edhe pse edhe kërshi Allahut, edhe kërshi Resulullah s.a.s. kena me dalë në ditën e kiametit dhe do t'japim përgjegjësi.
Cilin sunet pejgamberit alayhis salam me respektuam neve në namazin ton, në veshjen ton, në darsmën ton, në vdekjen ton. Çka respektuam prej Resulullahit sallallahu alaihi wasallam? Andokja, në sjellje, në çka e pasum Muhammedin alayhi salatu wassalam. Prandaj tregon Abdullah ibn Mas'ud në një hadith që transmeton Imam Tirmidhiu dhe Sheikh Albani ka thonë është sahih. Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, turpnoni prej Allahut me turp të sinqert. Tha Abdullah ibn Mas'ud, ja Rasulullah, ne turprohemi, alhamdulillah. Kemi marrë ja Rasulullah. Te na me bëm i thonë, marrë du të me të ardhë. Unë maj marrushe me pëse të safit parë. Jo t'i këshyre ata që i kim rana, se zemrën e kom të mire, unë jam i marrushe me une. E sa vija i ngratë, ja Rasulullah, kemi turpin, elhamdulillah, kemi marrë. Edhe ashtu ka qenë, sahabët kanë pas marrë. Po pejgamberi alayhis salam përsëri po thot, marrja tamam me të ardhë, turpi tamam me të ardhë. Ka thonë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, turpi vërtet ndaj Allahut, ka thonë, është rujtja e kokës me ato që ajo i përfshin, dhe rujtja e barkut me ato që i përmban. Tamam marrë me të ardhë, ka thonë, është me i rujt kryt me çdo send që përmban ajo, dhe me i rujt barkun me këtë sendet që i përmban ajo. Ulemaja kanë spjegu çka ka kuptimin kjo punë. Ka thonë me i rujt kryt edhe çdo send që i kanë ta, me i rujt mendimet e tua për Allahun azza wa jall, me u kujtu mirë dhe me respektu urnat Allahut dhe me ndalu për ndalesave të Allahut tanë. Me pas marrë para Zotit tënd, pse unë sot s'jam qu me falë sabahin, pse unë s'po fali namaz, pse unë s'msova me lexu librin e Zotit tim, fjalën e Allahut, mesazhin e Zotit, a ki marrë në me thonë, unë pse s'po di me lexu fjalën e Zotit tim? Njëri do të më ardh marrë edhe për këtë punë. Pse unë s'me njoh dilin e Zotit tem? Pse unë se kom lexu mesazhin e Zotit tem? Pse se kom lexu Kur'anin? Prej fillimit deri në fund. As në originalin e saj, as në përkthimin e saj. Njëri t'i vjen marrë. Me taku kryetarin i cilit ka qu letër. Edhe po vjen puna për shek kryetarin e partisë ose të qeverisë. Edhe me po me të pyet, a lexove letrën që ta qova, a të vjen marrë? Albo të unë kuq. Pse se ka lexu? Nësa Allah e ty as pyet ditë kiametit, robe jam, une që ta qova libren 23 vjet kohë u prit për më ardhë qaj liber të ti, a lexove mesazhin e Zotit tënd, urdhnin e Allahit? Qa kimi dha përgjigje Allahu Teala? Prandaj ekziston marrja para Zotit. Por robe jam, unë ty që të ndalova senin, të bona haram, pse e shkele fjallën teme? Ti kimu taku me Allahun edhe kime dhënë gjevap, e jepi mas nëjna përgjigje Zotit tënë. Qa kimi thonë Allahu Teala? Qa kimi thonë Zotit tënë? Si kimi u përgjigj Allahut Teala? Pse ke shit raki? Pse ke pi raki? Motra, si kam i thonë përgjigje Allahu Teala kur Zoti kam i thonë, pse su tërpnove prej me rëbnesha eme, se unë të thash me mbolu koka, ti pse su mlove? Po ti baba i kësaj dhe burri i kësaj, pse se mbulove emanetin, që unë të dhash emanet? Çfarë përgjigje kena mi thonë Allahu Teala? Sigurisht se kam e na turpnu Allahu Teala në ditë kiametit, nëse neve nuk marrohemi në dynja. Kush marrohet para Allah në dynja, Allah s'ka me marru në ditën e kiametit para robërve të vetë. Kush s'marrohet dhe s'ka turp për Allahut në këtë botë, Allah i ka me turpru para robërve të ti në botën tjetër. Tu t'i shpalos gjënoha që ka ke bo. Çfarë përgjigje kemi dhënë njerëzve kur të nis me fol toka, çka ke boti? Yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Atë ditë kur toka ka me tregu haberet, lajmet e saj, se Zoti i ka nxit dhe i ka thënë fol, trego oj tokë. Kur ka me kallëzu toka, ku ke puth dhe ku ke shtrydh, ku ke bë zina, ku ke pi raki, ku ke lujt kumër, ku ke lujt toto sport. Këtë kur të nis me kallëzu. Ku ki mund fsheh atë ditë? Kur të fshehtat dhe të hapta do dalin publik para të gjithëve. Ku ki me shku atë ditë? Ai që ka pas turp Allahun, ai që turpnu prej Zotit në këtë dynja, ke pas pre ulemave të parë që kur ka hec
Gjithë e ka majtë kryt të poshtë në tokë, kursun e ka qu nalt. Kurse ka qu nalt kryt. Pse? Ka thonë, po më vjen marrë me këshyrë Allah, sa gjunah e kam. Për Allah po më vjen marrë. Dhe ka di që Zotin e ka mbi 7 katë qijej. Dhe i ka orë marrë nëse ka pas një gjunah. Qysh ko me dal, ka thonë, para Allahut Azza wa Jall, e kam unë e këtë gjunah. Na, sa gjunah e kemi ndërun lazë musliman. Sa gjunah e kemi. Dhe me gjithat hisë kemi marrë, ka shi Zotit ta. Pandaj, tha pejgamberi selam, ruje kokën dhe ajo që ka ajo. Qka ka tjetën kokë? Ka sy, ka vesh, ka goj, ruj kreta, që kjo marrë, mos këshërna që ta ka ndalu Allah ta. Aj që këshën haram, që Allah ja ka ndalu, aj s'ka me pa gjemalin Allah ta Azza wa Jall ditë kiametit, veçëm nëse Zotit do edhe e mshiron dhe ja fal. Kush këshën haram këtë dunja, Allah i ka me anal me pa bukurit e gjennetit dhe vetë Allah në ditën e kiametit. Aj sy, që sërut, për hirtë Allahut, s'ka me pa Allahun Azza wa Jall. Ai sy që ka qenë i thatë dhe s'ka lotu së është ujit me lotin e frigës Allahut, ai sy s'ka me pa Allahun. Syni pastrohet nëse kanë prej frigës Zotit tënd. Syni që kanë prej frigës Allahut, ai pastron gjunahet e veta dhe aftësohet për me pa nurin Allahut Azza wa Jall në ditën e kiametit. Sytë tonë si janë, në qka shiqenjë? Në qka shiqenjë sytë tonë? Edhe ka thënë Ibn Qayyim al-Jauzi, ai njeri i cili nuk e punon një punë para të tjerëve, po e punon kur është në vetmi, ai tregon se ky e ka veç veten problem, ky se ka Zotin problem. I ki disa njerëz kur janë vetmi këtë haramet i bën. Para njerëzve paraqitet saglam. Kur vetën në internet, në televizion, kur është vetën me femën, kur është vetën me haramin, ai kreta i bën. Po para njerëzve ruhet. Ky ka veç problem vetën e vet, se ky i tutet veç vetës, i tutet vetëm thanjes njerëzve, hisi intereson puna Allahut Azza wa Jall. Ai që ka frikë Allahun, ai edhe kur të është me njerëz, edhe kur të është vetën, ai ruhet Allahu Azza wa Jall. Prandaj i sheh dietarët që ka pas për tyne, për shembull Abdullah ibn Abbas, kur s'është la pa pas një tesh në trupin e vet, për mi mbulu intimitetin e vet. Pse? Ka thonë po më vjen marrë se Allah po më shiqen. Ka pas marrë për Allahut edhe veten kur janë kanë. Ose ke pas raste kur ka qenë dietar, edhe është fut pa kërku leje, është fut në shpeti, edhe e ka pa vetëm pjesën e epërme të kamës. Veç pjesë pak qëtoj ka pas zbulume, mbi gjunjë. Edhe ka fillu me qajtë. Qka u ba? Ka thonë pesi kom hynë bëlyk, moshën madhore, kur kush s'ma ka pa këtë vend, veç ti hine pa lejet Allahit edhe ma pa këtë vend. U marru. Qka u marru pëse ka pa pak gjujnë? Të ne shkojnë me lutë futbol me brek. Rrinë me gjlis me brek. Mës të foli për plazhe, mës të foli për sokak. Ku ka qenë morali të parave tona? Said ibn Musayyib, në kohën e tabiinve, Abdul Malik ibn Marwan e kishte lyp për djalin e vet Velidin, për princin. Abdul Malik ibn Marwan ishte khalifja muslimanëve, kishte lyp çikën e tij. Ky ishte dietar i madh. Nuk ja dha çikën khalifës muslimanëve. Prej frikës se rehatia, pasuria që ekziston në pallatin e tij ka mundësi me ashishmu dynjan çikës e vladit tim edhe me haru ahiretin. Si ja dha djali musliman, djali së kon rakigji. Për kundrazi musliman e ka lyp në borrin e vet me amsu edhe familjen e vet si dietar, po dhe ka lyp çikën e dietarit. Kish qenë haramgjiza, kish lyp çikën e hoxhës. Si ja dha. Dhe një ditë ert një nxënës i tij që e kishte një prej nxënësve në mexhlis dhe i kishte vdek gruaja. Dhe e sheh se disa ditë nuk e ka në mexhlis, e pas disa ditëve fillon përsëri me i vazhdu dëgjimin e derseve të hoxha i tij. E pyet Said ibn Musayyib dhe i thot: "Ku je? Se nuk të kom pa që disa ditë." Valla thot:
më ka vdek gruaja. E kom pas të lashet vërrimit e sende, s'mujta marë për disa ditë. E i tha, a ki mu martu o pet? Tha, ku mu martu? Tha, s'ka mas 2-3 dirhem në shpej. Kush i jep fukaras qik? Qka i tha Said ibn Musayyab? I tha, ka musliman që t'japin. Tha, dhe unë do t'a jap qikën teme për ty. Fukaras matë madh për nëzënzve të vetë që i kishte. Khalifa i Alipi nuk ja dha. Po ja kishte pëlqy dinin dhe ahlakin e tij. Dhe e pru. Dhe i tha, unë ty do ta martoj qikën tënde në prezencë tjerëve, e bonën nikahin dhe shkoj. Ky atë ditë kishte qenë i agjerueshëm dhe shkon në shtëpi vet, nuk ka përveç se bukë edhe zejtin me hangër. Iftar po bën. Thot të hangër iftar komran nga ele, pares kam, i thash 2-3 dirhem për mehrin, po dhe që ato si kam, ku me i gjithë bërq. Në atë moment, thot, trokiti dikush në derë, pyta thash, kush është? Më tha Saidi. Tha kretë Saidat që i disha mbishin mend, po hoxha s'mbiken mend. Thot se 40 vjetë, kërkush se kishte pa në për rrugë të qytetit Said ibn Musayyebin, përveç gjami, shpi gjami. Nuk shkon të më hub kohën djatën të shmajt. Pandaj janë kanë ulema që mas 1 vjetë i përmendim neve në për ligjëratat tonë. Tha e qela derën e pash hoxhën. I thash hoxhën nderuam, pse ke ardhë? E se ke qu dikën të une, po e lodh më ardhë deri te dera jeme, për nevoj une të kisha ardhë ty te dera o hoxhë. Respektin që kanë pas ndaj hoxhallarëve. Hoxha i tha sot ka marrë me punë, unë të ti. Tha ti sot u martova, po, nuk mujta tha me nejt rahat, tha ti me qeni martu me grunë, mës me pas në shpita komprun, tha e vladin, sot e mës me nejt ti. E pëse si kishtë të pagu me herin ende. Dhe jala qikën e vetë, për cilën qikë thot ky, kur thot nuk kom pa njeri që din ma shumë për librin e Zotit, për sunet pejgamberit a.s. dhe për obligimet që i ka femën ndaj burrit se kjo femën, e cila më ka rahatu të njetën. Mirë për thot si unë mbyll dera i rat fikt prej turpit kësaj qikës. Prej marës, hera par për vetmohi me një mashkull dhe prej marës i ka ra të fikt. Ku është shembull i kësaj muslimaneje dhe muslimaneve tona, në shtëpiat tona, që për bajram ta qel gjyksin, ta qel konti, qel kreta dyrt, bëjrëm. Ani mëre pse sash këtu në filioni, hec mëre mrena. Ose këta të keket ose mjeshtit cenë, tha hiç se kanë gale i posës po të tregon, i keket po të tregon. Qëti menda, hajde. Hinë menda. Që me një vakë s'ka guxugur, kush me hinë se s'ka pas mashkull në shpijet e tëne. Që një vajzat e Shuajbit a.s. si kanë qenë me Musën a.s. dhe Allah e ka tregu tregimin e tyne, kur janë afru Musës a.s. e kanë ullë kokën e tyne dhe i ka thonë baba im për të thirë ty, së në ka këshyra së në ftyrë dhe Allah e ka tregu këtë cilësi të tyne që e kanë pas. E Musa a.s. mas e tu këthy me shkun shpet babës tyne, nuk i lem për para me hec, por i thot ju dilni mbrapa. Dhe sa rrugën, që shka me ditë nëse rrinë femnat për mrapa këto dy qikat, nëse rrinë mrapa, që shka me ditë rrugën Musa a.s. Thot kur duhet me shku në djatë ose në qmajt, gjune një guralec në djatë ose në të majt e di që du të më këthuj që të në djatë ose në të majt. A zoni më smjoni pa nevoj. E që kam i thonë neve zonit sot femnave, që bërtima i shkon push këtë nalë, të i bërtit burit e shpis, e fmive, edhe këshia njën, edhe so gale pëse zoni për njëhet asaj. A i trupin e ka qitë me dan e zonin me dan për qitka. Që kam i thonë meseles, që në feton, kur të gaboje imami, në për librat e fikut e kemësu, që femra tërhek vrejtën e gabimit të imamit, mashkulli i thot imamit, subhanallah, nëse ka gabu. Femra nuk thot subhanallah, por i rre shuplakën namaz, jasin e shuplakës majt i mshon me shuplak për me një imami se gabaj dhe e një shuplakën edhe nalet që kam i thonë sot punës o gjallarve tanë që e marin korën e qikave të medresës edhe thët hajde me dha program ju dile këtu në vishëni edhe din një paramiletit edhe i bënd CD me ilahit femnave
Edhe i bën gara me Kur'an edhe i qet përpara mashqive. Edhe mëse kur i thu, ai çapa thu, ekstremizëm jeni të bë. Këto e meselë dinit tonë. Këto e shëmbëltyra të jetës sahabave. Hazreti Aisha radiallahu anha thot, kur më vdiq baba Abu Bakr radiallahu anhu, e vorrosën gjithë me pejgamberin alayhi salatu selam, dhe kur shkojsha me bë ziaret vorën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, hyja se ka pas të dhoma, pa shami ka himran. Po kur vdiq, thot Hazreti Omeri, dhe u vorrosën gjithë me babën tem dhe Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, se erën e pare kishte vorrin e burrit vet, Muhamedit alayhi salatu selam, dhe vorrin e babës vet Abu Bakrit radiallahu anhu. Që tash ishte Hazreti Omeri i vorrosëm aty, tha kur shkesha me bo ziaret vorrin e Muhamedit alayhi salatu selam dhe të babës tim, e veshja shamin, i shtrëngoja rrobet e mia dhe ashtu futesha te vorri me me dhan selam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edhe te vorri prej marrës që e kishin që mos për i shihte dikush, se e dinin që sifat i pejgamberit edhe sifat i Allahut azza wa jall turpi. Prandaj tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu është i turpshëm dhe e do turpin. Dhe e pa një sahabi i cili i jepte nasihat vllajt vetë dhe i thoshte, pse që kaq po marrosh, pse s'un po fol me njerëz, apo shet që kët po të shkeli, sikur na që japim mend dikujt. Në paftyrin se japim mend me bo me ftyr, po këto që me ftyr dojmë me bo të paftyr. Qilu pak, bën muhabet pak ma shumë, luj, bën, kthe, me ranë syt njeze. Muhamedi alayhis salam e pa, edhe i tha, le mos e nguc, se është cilësi që e don Allahu Taala, butësi. Edhe turpin janë dy cilësi të cilat i dën Allahu azza wa jall, se janë prej cilësive të Allahu Taala. Prandaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu është i turpshëm. I vjen mara kur robi i çon durët e veta drejt qiellit dhe thot ja Rab, e Allahu Taala me refuzu robin e vet. Allah i se refuzon duan e robit të tij. Kur Zoti ka marrë, ku me të marrja jo. Përdej e kemi titullin e hutbes sodit, ku me turpi, ku me të marrja e muslimanve të sodit, që s'kemi turp as me prindrit ton, as me evladët ton, as me hoxhallarët ton, as me mësusli dhe arsimtar ton, as me vëllezërit dhe motrat tona. Humbi turpi prej vendit ton. Kumbet turpi i moqëm që e kanë ullë kryt. Dhe Aisha për e pyet, ja Rasulallah, për thot pejgamberit alayhi salatu wassalam, femna beqark, qysh me thonë, po pranej mu martu me filanin, kur ajo marrohet edhe s'fol. Tha Muhamedi alayhis salam, heshtja e saj është miratimi i saj. Marrja qa që kone për hap me në kod pejgamberit alayhis salam, kur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam po thotë e veja, du të me thonë me goj, po ose jo, apo don baba me të martu me filanin, gruaja e vej që i ka vdek burrës është nda prej burrit, kur do rrisht as mu martu, du të me fol me goj, me thonë po ose jo. Ama Aisha i tha, ja Rasulallah, po beqarkës në shtish me fol. Ka fol për beqarkat kur janë konë saglam, jo për këto paftyrat e sodit, që rrinë të nditën Facebook, e me messengera, e me interneta, edhe 700 veta i ndronë fotografie, sende, me web kamera, vdishet e zhvishet e bën, qka s'bën atyne? Dhe marra se ka, për kundra zi i thot djalit, apo të vjen marra, djali do të më turpnu prej paturpsi së saj. Djem që i ki në për shkollat të regon se të sa të paftyra janë femnat që i kanë në për bankat shkollore. Sistemi arsimit nuk të lejon me nda djemt edhe vajzat, për kundra zi kontra do të mu bo, pa tjetër do të menet së bashku. Nëse shkon femna e mbulume, dojnë me zbulu me zor, jo s'ki drejt me hiti, se kjo klubit prishtave, ti me moral ku po vjen këtu ne? Se këto janë qikat tona. 99 i ki pa shami, një marë me shami, këtë shkolle të rajtu ti për jashtë. Hup për jashtë. Na kretat zeza, ti që po lipe bartë këtu në marë. Hup. Për në ditë kiametit që ka me të ndodhë. Që zbulimi është prej sifateve të iblisit. Kur Ademi alayhis salam bani gjuna me havën dhe ngrani prej pemës ndalume, Allahu Taala i vdeshë, me një herë ju vdeshëm teshat.
Dhe sa ma shumë që të shkyhet tesha, petku i devotshmërisë, qash ma shumë shkyhet tesha e trupit. Sa ma madhe dhe ma e trasht tjetë petku i devotshmërisë, takvallëkit qaq është ma mbulu me petku i trupit, dhe i vjen mara për jashtë a femnës mu vdesh. Femna e sotit ka shami në shtimrenda, ka shami lyhet dhe ngjyhet, ka shami e ka mashkullin për dore, do me hangën sokak. Edhe që ka thënë kanë një qa jo për shpidha të në dhëmën tënde. Muhammed a.s. i tha femnës, femna fal namazin e saj, në shpit saj, në shtëpin e saj, në dhëmën e saj, në dhëmën e saj, në qoshin e dhëmës saj, e turpshme, e marrushme, jo me dalë para syve të tjerve. E ku dhe femna dhe djemë të sodi dorë për dore dalin sokak. Edhe qka një qakje në valla. Po të regon vlohë ma sene, tha po shkajmë ndarë, se më parajrë kovu martu një vlohë. Mas 3 muj hajde në kika, qka u bo vlohë, para 3 muj martu, po në tele kanë njës këtë mesile. Në sokak e kanë njës, e kanë pas një qak të dy. Pa turpsia. Hajde me qu, hoxën me thire, krushet me shku mja marë nusën, po më shko mërë mja marë nusën, sa jo di mami shpinë e burrit se ti që përshkon. Me një vakti kanë qu krushet, se s'ka dit ajo ku përshkon, dhe e kanë qu, se e kanë vuat peqen e kuqe, duvakin e kuqe, s'ka pa kur gjohen gratë. Që ta është sy që ka që ka. Me internet e ka pa, me web e ka pa, prej këtu në Suedi, në Finlandë, në Norvegji, e she, në Amerikë e she. Kur vjen fraeri, e kanë pa një qetër. Hajde me qu masën e në mësitet. E me qu nusën atjene, hajgare lëk me ba, ajo veç i ka shëtit ato dyrë të shpis, i ka kalzu qëfar dysheki du të më konë, a du të më konë rumbullak, a du të më konë si zemër, ku kanë me flejt, a du të më konë 4 qysha, që du të më kreta jo ta përshkru në ty, qëfar sobe për lip shpetonë. Moda ma e re, vajza ja bjerë bure, që shpo lip ajo ja takin me flejt në shpej. Dhe pa tërpsi e madhe. Pa dhe tha Allahu Teala në lidhe me këtë qështje, në ajet të Kur'anit thotë Allahu Teala o bita Ademit, le të mos ju mashtroj juve shejtani ashtu si që nëzori printe ju për gjennetit, duke u ashvesh robat për që duk vendet e tërpshme. Shejtani ju ka vdesh teshet. Mos ju mashtroj juve shejtani se bëdhët ju ka të sulakav juve printe juj, nonën edhe babën. Neve që ka në bani shejtani? Në të sulakavi neve, po dhe vlat tona, qikat tona. Pa dhe tha pejgamberi sa s'kam lënë fitnë më të madhe për umetin tim se sa femrat. Andaj tha Resulullah s.a.s. femrat e zhveshura janë pra atyne që si she Muhammed a.s. që tonë sokak që jemi të i pa, vallahi as Resulullah s.a.s. s'ka me i pa nëse nuk bëjnë të ubo se nuk i mëshiron Allahum ditë kiametit. Se ka thonë pejgamberi a.s. sinfani min an-nas, 2 grupet njerëzve nuk i shohin në ditë kiametit. Njona prej këtyne dyve ka thonë Resulullah se është një femën e cila është e vesht, po është e vdesht. Qka e vesht, po më konë si e vdesht? Mi pas teshat që i përshkrujnë vjet e trupit të saj, qoftë farmerk e lanka, apo i ka ato qarap këtë të i dukshme, është e vesht, po është e vdesht. Se këtë i përshkruhet vija. Dhe s'pja shetenin e ngjyrës, likurës, për ndryshe këtë vijën e trupit, pe përshkruan. Që i majnë ka thonë flokt me frizura si pungja, si gunga e devës, edhe që hecin me nazën në përsokak. To si shoh ka thonë, asenin erën e gjennetit këto femna, në ditën e kiametit era gjennetit njët në hadith ka arë 500 vjetë largësi. Erën se janin gjennetit. Qikat dhe gratë tonë. E të në ditën në qëtë mend, unë jam e mirë, Allah e ty s'ka me ta mundësu me hynë gjennet pëse e konti e vdesht. Nëse je vdesht, Allahu Azza wa Jall ty ka me dëvesh në ditën e kiametit, sikur që ka thonë Allahu Taala në surat Ibrahim ajeti 49, dhe atë ditë do t'i shohësh keqbërësit të lidhur në pranga, rrobat do t'i kenë prej katranit dhe zjarri do t'u apshtjelle ftyrat e tyne. Me teshat katranit Zoti ka me i vesh këto të vdeshtat e dunjas edhe të vdeshtit e dunjas. Kanë tesh. Mirë po seravil min katran kanë me vesh teshat katranit në ditë kiametit. Katrani paramenoj kur të vëlloje, kur qëtë në për temelet shpijes, a këni pa katranin kur vëllon, paramenoj prej katranit të nëzëm gjëhnamit,
që është 70 herë më i nxehtë se i dunjas. Në atë katran ka me t'i vesh Allahu Teala teshat e tua në ditën e kiametit. Se tha Allahu Teala për ta janë përgatit shtretër të zjarit dhe si për tyre do t'jetë mbulesa e zjarit. Ka me vesh Allah i mbulesë. Zoti gjenazën e femnës nuk pedo pa mbulesë, po duhet me qefin. Gjenazën tënde dhe timën s'pedo pa mbulesë, po duhet qefin. Një bez me marë me të mbulu, jo cullak me hi. Namaz Allah i s'pedo femnën pa shami, qysh për rinë para burrave të huj pa shami? Qysh për mund t'i krun me e pa që halke me ta pa? Qysh për mund o musliman, kumbet zirija, gjelozia për hirtë Zotit tonë. Kumbet turpi, kumbet të motra tona, kumbet marja pre Allahu Teala të vetja jo. Me pa dit do të thënë gjenemlit, o Zot, më kthe që të bëj veprat mira në këtë botë që e kam lanë. Allahu Teala i thot kella, kurse si s'kini mu kthy në këtë dunja, se me të vërtet kjo është një fjalë të cilën ai kot e thot. S'ka më kthim mbrapa. Njëri të ka me thonë, kthej o Zot se ka me punu punë të mira, s'ka me thonë, ka me ba shpit mirë, ka me ba kert mirë, biznise ka me di që është me ba ma mirë, ka me thonë punë të mira ka me ba, o Zot më kthej të baj punë të mira, ama nuk ka këthim mrapa, ndërum vëllezër musliman. Prandaj, Allah i na ruajt për kësaj paftyrësie që ka kaplu shoqnin tonë. Allah i na boft me pas turp para Zotit tonë dhe pejgamberit tonë. Allah i na boft me pas turp bija tona, gratë tona, motrat tona. Allah i na përmisoft neve burrat se s'kan faj femnat sa e kanë fajin burrat. Për arsye se burrat, po të kishin qenë burra me 2 rreja ta më burr në plot kuptim të fjalës. Po të kishin qenë baballan në plot kuptim të fjalës, s'kishin me i lanë mu vesh femnat në shtëpijet e tyre në atë formë dhe mos sjell në atë formë. Për arsye se hala asnjë butik nuk u thy për me vjedh dikush teshat butikit. Hala asnjë butik su thy. S'kemi një që ka i dikush ka vjedh miniqan tëne edhe ka vjedh elonka dhe bodin tëne. Këtë janë ble me pare. Kush i ka ble ato? Burrat edhe baballarët e këtyne femrave të sokakit. Edhe iq pa marë elshën në të formë u vesh, edhe ma mëse në vlaj i saj edhe me thonë vëllaj në shpisum për shkaj prej marë se motrën e kam shumë kelli të veshme. Me ardë marë. Marja qatë shumë ka hupë, sa që kër e shojnë me gjlis në darsëm neje, kër e shojnë një qikere, ka i në shami, qohën gratë, shejtan ka të kretë për mi, e pas ke shumë tu qikën. Bukurinja pas ke mshel, ku që ka i pas ke bo? A jenë veti, kreti qonë mi thonë a jenë veti, se këto janë tamam në veti janë. Dhe s'kanë fajse, ato shëqnin e kanë qëtërkajt. Janë shëqni e gjehnemit, se s'kanë me hynë gjennet, andaj kur ta shohin, jo gjennetit ju do këtë e huj. Allah i na bëft për këtyne të hujve, ja Rabbi. Allah i na bëft huj në sytë haramgjive, e të njofshëm sytë Allahut Azza wa Jall. Allah i na i falë gjunahët tona, Allah i na uzëft 33 tona, Allah i uzëft të gjallar dhe prijetar tona, Allah i na mundësëft insha Allah me qenë të tërpshëm në fjalë, në sjellje, në veshje. Allah i na mundësëft edhe evlat tonë me qenë të tërpshëm. Allah i gjellëshanë na dhasht evlat të hajrit, rob të Allahut Taala, djem dhe qika të respektushëm ndaj Zotit dhe pejgamberit alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum.